për me kuptu Bartleby, ndoshta na vim një farë intervenimi kështu borhezian për me kristalizu që anë kuptëm Bartleby ose letërsia anglosaksone. Mje pak kontekst letërsis anglosaksone si frym në këtë letërsin pëtënore. Orse Borhezi ponë që na mujna me kuptu letërsin anglosaksone kur ti te i kalojmë dy letërsi para prake. Fillim është kur jemi të ri, jemi kështu më të prirën për mu josh prej letërsisë ruse dhe pe ati në amjerimit rës pej Dostojevskit, frazave kështu pak so, si me thonë kështu depresive që menojmë që na japin kuptim. Ta një kur rritëm pak i dojnë ata Ameriko-Latin të dhe si me thonë atë realizmin e tyre, atë realizmin magjik, edhe kalojnë a ka letrar, autor të ndryshëm, për të dhe në pej Markezit e nashta kisha thonë dhejte Octavio Pazzi. Edhe tani vina të anglosaksant, kur maturohëm, edhe maturimi së punë e keqe, nashta është pjesa ma e mirë kër e kuptojnë a letërsin, është që vina të anglosaksant edhe vina të ajo këtsia të nëfë. Është magjia e këtsisë të në, magjia asona që na i thujna jo magical boringness i anglosaksonve që mi afë kuptu narrativin e tyre, edhe mi po si një fenomen i ri, një fenomen shumë ma i thell i konteksteve të ndryshme, si me thunë psikosociale ose edhe jetës në vetë vete. E Bartleby është një moment i tillë. Një moment i tillë edhe është çaj momenti që e kështu e përmbledh komplet të letërsinë anglosaksone. Është libër i shkurt, edhe me një libër shkurt janë shkru dy punime të jashtëzakonshme filozofi. Njëri është prej filozofit italian Giorgio Agamben, tjetëri është prej filozofit tjetër francez Gilles Deleuze, që 30 faqet e tyre të esejës së tyre ja kanë dediku një librit shumë të shkurt. Nashta në këtë emision të qenë që i takoj faqet filozofisë, komu unë mi përviju disa ide kështu filozofike dhe impresione filozofike, që menoj që kështu qasja psikologjike edhe qasja kështu puro formalise letrore ose deskriptive letrore nuk në jep esencën e vetë librit të Bartleby's. Bartleby muna me gjithë në formulën e tina. I prefer not to. E më thonë, krejt libri është kjo formulë, kjo përgjigje. Edhe është një farloj manifesti i mëzbindjes. I prefer not to. Gilles Deleuze bukur e kop këtë formullë kërë që e qunë si formullë e parë agramatikore, që kena qasje për jetë parë agramatikore në letërsi e këndu dhe në letërsi në kështu generalisht në letërsi në anglosaksune, sepse ata mundon mja fut një gjuhë të huj vetë gjuhës të tërë. Edhe me këto, si me thune, detaksojnë ose su taksojnë sintaksin e tërë. Këto edhe ata që e dojnë kështu standard në gjuhës Shqipe edhe mësusat e gjuhës Shqipe, s'ka më pajtu me neve, po letërsia e ko këtë farë lirije të kreativitetit të hapjes e gjuhës. Edhe Bartleby është komplet kjo formullë, nëse këshyrim kështu në planin lingual. Po s'ka ndohë në Bartleby tjetër, është që Bartleby është një farloj me formullën e vetë I prefer not to, I nuk afirman, as nuk mohan. Pra është një farloj potenci, është një farloj mundësie. Në më thonë, që e mundësie është një farloj pezulli, kisha mujtë me qujtë, një farloj agonie, që krejtë e kena gjdo njoni pejneve, jena Bartleby në situatat të caktume, ku as zdojna me mohu, as nuk dojna me pohu. Edhe kjo është e kryon që atë farë kontingjensën të Bartleby edhe lidhët me, si me thonë, me ledzimin e Agambenit, që Agambenit që unë Bartleby si karakteri i asojna kontingjensës absolute. Pra se na nuk marëm pjesë
në ngjarjen ai suspendojna komplet si më thon në gjykimin mbi botën e kjo lidhet me një premisë antike që thirrët epoheja ose që gjinat e skeptikët e vjetër që është suspendimi i gjitha gjykimeve. Pra, Bartleby është një profet i reinkarnum i skepticizmit, është mik në shekullin e 20 mik i Sextus Empiricusit edhe i Pieronit që mundohet me na kthyja pete që ato rjeti kontingent. Por Bartleby në thellësinë e vet është edhe një farloj çarmatimi ndaj kështu arkitekturës, si me thunë, kështu opresive që e gjena në përzyrat. Është një kritik i madh i teknobirokracisë që ka me kuën ma vonë të Deleuze, e që kuën njëfë si shoqënia e kontrolit. Bartleby, për njoftë edhe me Lillin që është një demokrat, ai nuk dënë me lavdu liberalizmin në përmjet Bartleby's, po dënë me ja kalzu aspektet negative liberalizmit, që me pështu liberalizmit. Kjo nështë është mesajji i një plejade të mendimtarëve Amerikan, letrarve pej Walt Whitmanit, që me esenet i na fanshme për demokracin e hape dhe kalzu në që të farloj pluraliteti që gjena, dhe deri tek një mendimtarë jash zakonshme, feministe, Judith Shklar, që e ka liberalizm më firë, ku i kalëzëm në aspektin teorik që të mangësit e liberalizmit, të dosh me brujt liberalizmit. E kjo është nashta me, si me thunë, me ku mujna me po edhe qysh mujna me ledzu Bartleby. Unë menoj që me rikapitulu Bartleby si koncept edhe si ledzim, do të mi u këthy një fraze të Agambenit, a e që në patosin heroik të negacionit. Dhe më thonë, Bartleby e ka qatë patosin që avdhim shmërin, dhe më thonë, të negacionit, edhe qatë ina pezullit. Edhe kret na jena edhe naratori këtu me lvili vet, jena kështu të shoku, jena në tendosje, kur e lezuina Bartleby, edhe na ketë kina me posë përfundimin e vet me lvilit, ku thotë në fund, kuku Bartleby, kuku njerëzimi.